Shikues të nderuar, përshëndetje, juftojmë të ndiqni lajmet flash në Radio Televizionin 21. Presidentja e Kosovës, Satifete Jahjaga, ka dekretuar shpallin e ligjit për amnistin të miratuar nga kuvendi i Republikës së Kosovës më datën 11/2013. Dekretimi u bë duke u bazuar në kompetencat kushtetuese të presidentës. Prokuroria Speciale, Gjyqësori KQZ dhe Policia e Kosovës nënshkruan sot një memorandum mirëkuptimi për bashkëpunimin në parandalimin, keqpërdorimin eventual të zgjedhjeve lokale në Kosovë. Krye Prokurori Ismet Kabashi u zotua se niveli i mbrojtjes do të jetë maksimal, duke filluar nga dita e parë fushatës zyrtare deri në orët e vona të mbylljes së kutive të votimit në ditën e zgjedhjeve. Ndërsa kryetaria e KQZ-s Valdete Daka është e bindur se këtë herë nuk do të ketë mundësi për keqpërdorime. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe Ministria e Drejtësisë nënshkruan sot memorandum bashkëpunimi për të mundësuar votimin e të burgosurve dhe të paraburgosurve në zgjedhjet e 3 nëntorit. Memorandumi u nënshkrua nga kryetaria KQZ-s Valdete Daka dhe Ministri i Drejtësisë Heredin Kuçi. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka njoftuar se nesër do të bëhet tërheqje e shortit për renditjen e 103 subjekteve politike për zgjedhjet e nëntorit. Raportuesi i Parlamentit Evropian për Serbinë Jelko Kacin ka deklaruar se zgjedhjet lokale në Kosovë do të jenë një test të kyç për procesin e normalizimit të marrëdhënieve të Beogradit dhe Prishtinës, që do të mundësojë mbajtjen e konferencës ndërqeveritare Serbi-BE. Përveç normalizimit të marrëdhënieve me Kosovën, ka rëndësi të madhe dhe reforma e gjyqësorit, ka thënë Kacin. Zëvendës Kryeministri Hajreddin Kuçi sot ka pritur në takim lamtumirës të ambasadorin Mikele Gjifoni me rastin e përfundimit të misionit të tij diplomatik në Kosovë. Ministri Kuçi falendroi ambasadorin Gjifoni për punën e bërë gjatë shërbimit të tij. Në këtë takim po ashtu vlerësua se Kosova dhe Italia kanë marrëdhënie të mira, ndërsa po vazhdohet të punohet për thellim më të madh të bashkëpunimit në shumë fusha, në veçantë në atë të drejtësisë në mes të dyja vendeve. Kosova do të përfitojë shumë të konsiderueshme për të rritur efikasitetin, zhvillimin ekonomik, potencialin intelektual njerëzor dhe investimet të huaja në sektorin privat. Kështu u tha në takimin mes përfaqësuesve të USAID-it, institucioneve dhe shoqërisë civile. Nga kjo strategji, për 5 vitet e ardhshme, Kosova përfiton 200 milion dollar. Një grup i pensionistëve kanë protestuar edhe sot para ndërtesës së qeverisë së kuvendit Kosovës për, siç thanë ata, për treguar për gjendjen e vështirë të kësaj kategorie. Ata i bën thirrje qeverisë që sa më shpejt të aprovohet ligji për sigurime pensionale e invalidore. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama priti në takim presidentin e Maqedonisë Gjorge Ivanov. Në këtë rast, kryeministri Rama kërkoi zbatim dhe implementim rigoroz të marrëveshjeve ndërkombëtare për bashkëjetesën harmonike mes pjesës maqedonase dhe shqiptare në Maqedoni. Rama, duke shprehur shqetësimin për shqiptarët të cilët jetojnë në Maqedoni, bëri publike edhe kërkesën e presidentit Ivanov që pakicat maqedonase në Shqipëri të kenë më shumë vëmendje. Siria i ka dhënë në Rusisë dëshmi të reja materiale se rebelët sirian kanë përdorur armët kimike në sulmin e 21 gushtit, ka thënë një minister rus. Zëvendës ministri jashtëm rus Sergej Ryabkov ka thënë se qeveria Asadit i ka dhënë atij dëshmi të reja se forcat rebele kanë përdorur armë kimike në sulmin e para një muaji në Damask. Ai nuk ka dhënë detaje rreth llojit të armëve, por ka shtuar se dëshmit duhet analizuar. Vivendin ton po mban më kryesisht i vranët, temperaturat po lëvizin rreth 21 gradë Celsius. Ishin këto lajmet orës 16:00, ju falenderojmë për momentin tuaj, mirëmbëjtje.